Kandidati për kryetar të komunës së Malisheves nga radhët e nismes social-demokrate Ekrem Kastrati ka vazhduar me aktivitetet të shumta. Ai gjatë ditës së sotme ka vizituar qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Malishev, Hendikosin, Hidroregionin dhe Ekoregionin, nga ku i shprehi edhe planet e tij për të ardhmen. Sot në qëllësinë e kandidatit për kryetar komune, kemi bërë vizita në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Malishev, për të parë gjendjen e stafit dhe gjendjen në tërsi të kujdesit shëndetësor atje, lidhur me pandemin apo me virusin COVID, i cili është një fatkeqësi e cila po në ballafaqen tani për tani, dhe po që stafi ka një gatishmëri të lartë, është në përkushtim apo në përmbushje të detyrat veta të punës dhe ka një efikasitet të mjaftueshëm për përballje të kësaj pandemie. Aty konsideruam që ka një mungesë të konsiderueshme të materialit mjekësor, infuzionit dhe të mungesë të banave esenciale. Mirë po, thanë që do të bëjmë përpjekje maksimale që edhe këto mungesa ti plotësojmë në mënyrë që qytetarët tonë të marrin shërbime shëndetësore ashtu sikur që edhe dëshojnë vetë ata. Mas kësaj sikur që edhe ne i falënderuam për punën edhe angazhimin që kanë bërë deri më tash, sepse vërtet kanë qenë vija pare frontit për përballje të në rand të parë të kundër epidemisë rrisrave që i quajmë, mirë po edhe të pandemisë COVID-19. Faktikisht stafi mjekësor atje gjithmonë është ballafaquar me këto dy gjendje, ti po e quajmë të jashtëzakonshme, mirë po gjithmonë kemi dal mirë me fat keq me disa viktima të cilat kanë pasur nga COVID-19. Ndërsa viktimat që 8 vite nga rrisat e kemi 0 viktima, në faktikisht 0 vdekje. Mbas kësaj shkuam në shoqatën Hendikos për të parë kujdesin që ofrohet këtyre pacientëve apo këtyre personave që janë me aftësi të kufizuara. Edhe aty unë njoftuam drejt për stretin nga stafi menaxherial që po bëjnë përpjekje maksimale për të ju dalë lëndim apo për të përmbushur nevojat e këtyre qytetarëve tonë të cilët janë të hendikepuar dhe nuk janë në gjendje që t'i përmbushin nevojat e tyre ditore pa ndihmën e stafit të ndihmës tras pandimin e stafit të Hendikosit. Mbas Hendikosit vizituam edhe Hidroregionin, sepse gjatë kontaktit tonë me qytetarë kemi vërejtur që ka një mungesë të madhe të ujit në përfshatra, mirë po edhe në vetë Malisheva, dhe deshëm që të informuar me drejt për drejt nga stafin menaxherial se ku është problemi, ku janë sfidat, ku janë vështirësitë, dhe i analizojmë edhe mundësitë se cilat janë mundësitë tona që të rrisim kapacitetet tona me bëjimet e ujit. Ne dimë fare mirë që komuna jonë, shumicën e fshatrat arveç e kanë rritin e sjelësit, mirë po tatësirat kanë që kanë mbretuar në komunën tonë e kanë ullë nivelin e shtresës ujore të teritorit tonë, prandaj po bëjmë përpjekje maksimale që kjo të rehabilitohet. Gjithashtu i murëm edhe ide tona që janë pjesë e programit tonë të zhvillimit ekonomik që në kuptan edhe ndërtimin e ujësjellësave të ri, si edhe pajisjen me ujë 24 orë për qytetarët e komunës sonë. Mbas kësaj erdhëm në kompaninë që menaxhon mbeturinat, e cila po bën një punë të jashtëzakonshme apo një punë e cila është për lavdata, sepse është në kohë të duhur në mbledhjen e mbeturinave dhe fshatrat tona po edhe vetë qyteti është më i pasur. Mirë po me këtë shkallë të kënaqshmërisë nuk do të ndalemi, do të rrisim kënaqshmërinë e qytetarëve për këto shërbime, me qëllim që të rrisin kapacitetet edhe teknike, po edhe kapacitetet tjera që kanë nevojë për burimin njerëzore, mungesën e punëtorëve, mungesën e pajisjeve teknike, kamioneve edhe të tjera. Kështu që do të bëjmë në qeverisën tonë tashme, Malisheva të jetë shumë më pastër, do të krenohet jo vetëm qytetari Malishevës, po edhe krejt Kosova me pastërtinë dhe me ekologjinë që do të kemi në territorin tonë. Kujtojmë se gjatë ditës së djeshme Kastrati ka vizituar klubin futbolistik Malisheva,
ku është shprehur falënderues për sukseset e klubit, e që nuk harroi edhe mbështetjen e vazhdueshme për sportin në komunën e Malisheves. Për mi u falënderu për suksesin që keni sjell Malisheves me klubin e juaj, klubi i cili na ka vënë krenar tash edhe që shumë vjet me lojnat edhe me lojën e juaj që keni zhvilluar në arenën e futbollit. Kuvendi komunal ka qenë gjithmonë në mbështetje, mirë po në tarmën do të jetë gjithmonë në mbështetje financiare, në mbështetje emotive, si edhe në ndërtimin e infrastrukturës sportive, ndihmë se sigurisht i kemi parapo edhe me projekt buxhetin tonë në tarmën. Komuna Malisheves udhëheqet dy mandate nga nisma socialdemokrate, ndërkaq me kandidimin e Krem Kastratit, synojnë edhe mandatin e tretë.